Qa po thot Adem Jashari, jam shqiptar, Zoti këtu më fali. Zoni ti jehoj në kulla për liri e çohi burra. 100 vjet diellin pa pa, 100 vjet kulshedra shka, 100 vjet pa qiell pa yje, 100 vjet korbat mi krye. Deri kur e deri kur, pa liri e pa flamur. Amaneti Adem Jasharit, amaneti Imer Alishanit. Imer Alishani, Eli e ka, diellën me 26 për vjetorin që ro heroikisht heroj kombi, dëshmori Imer Alishani. Gjenerat e kom posë e kemi kry shkollën të njëjtën vend. Edhe dikush na ka mësu të duam vendin e atë dhenë, e të dhom edhe jetën, Xheladin Goshi, komandant Plaku. Sa herë shkojmë Bushat e Pragu, në kujtesë në të foqet Plaku. Nuk është plak, po është i ri, libre në dorë barutin gji. Kush është ai që kur nuk ndalet, plaku i luftës e thrasin malet. Sa të ka ujë, dete e drini, na e bjen orë me Xheladini. Zoja Sabri, unë jam shumë lumtur që të kam dëgjuese të rregullt. Faleminderit shumë. Unë edhe kur nuk thras, Eli, kur kam unë gjithmonë jam me juve. Unë kam të rëndësishme të ndëgjoj çdo ditë, sepse sa herë flasim, te tu ndonjë poezi, gjithmonë je e gatshme. Po, kam gjithmonë.